tek videokollet edhe un kam një zonjë në linj që ka gjatë gjithë kohës që aprovon edhe mohon me kokë, ndërkohë që psikologja ishte duke thënë versionin e saj se si mendon të gjërat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonjë. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga vëmërni? Ardi jam Bukri. Jam Bukri nga Italia. Buongiorno, buongiorno bella, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Çfarë mendimi ke ti Bukri për të temën për sot? Domethënë ai është 63 apo 35. Duhen këta apo kur ishte po? Ah. Duhen këta apo bëjnë kot? Apo bëjnë kot? Sinqeramente bëjnë kot, sepse jeta një herë bëhet më mirë, më than. Nuk është e mirë. Edhe na në njerëzit që më dëgjojnë tani. Edhe që janë duke jetuar në këtë moshë nga 30 ose në 60 që mund të jenë 30 vjet, 25, edhe 15 nuk janë dakord. Edhe 10 nuk janë dakord. Mos mund të them, dakord. Edhe çfarë më dëgjojnë në këtë moment është që janë jo më shumë se 5 vjet. Po pse më thua? Sepse ja ta shpjegojm, sepse jeta bën të veten. Unë me ti shok edhe si sot jam 55. Jo, arroba, jam 65. E, mirë, a i shko me e bëra për shëpa. Me të vërshë, që e ertëm e të ertëm. Me bënë të gjithë ishë në re, ishë në mirë. Sëpse kam bërë një të mirë edhe poku që jam 65. Jam me bënë të pjerë. Ja, dy ditë kisha një rast që më tha, ba, se më bënë i thashë më punë një. Më tha se me ndonë Shqipe Italim se nuk flasë do të mirë. Ska një? I thashë në... Sa më jepi, i thashë në... Afro ke 50 në pak më shumë. E me të vëshë, ajqë? Jo, ka në të vëshë, i thashë në... Jo, i thashë, jam 65. Hajde, uri. Mos, në thamë në të trego kuj. Dijon, po... Dhe se të... O, Bukri. Se kam bërë një të bukur me kim shoqë. Mimi, në gjo pak, o, Bukri. Pas ka majtë mirë buri, të qa dush? Me sinceritet, si, është, a ishte 6 muaj më i madh se unë. 6 muaj? Dhe nuk thonë, nuk ka thonë, asë njerë, a me mbyrë e gojë ti se je më i vogël se unë, nja. Po me 6 muaj, të duhet. Po se, shumë, e për të afojshë më shumë, duheshë më shumë, do, po kam kalu një të mreku vushë. Po mund të duhesh edhe me një 6 vite më të madhë. Po e ndarë vetëm nga gjelozia. A një minu, a një sekundë. Nuk më doshë më të e burit, se isha e bukur, isha nga një familje lartë. U të morë shenë të keqen, o Bukri, më të gjë pak. E para punës, njështë dhe burit të marë shenë të keqen njërë, se ti e rrëllë. Falinderit. E dyta, mundohë mos bërtit shumë se të dëgjojmë. Më falë. Njën të gjë. Njën të gjë. E treta, ti e në Itali dhe ti këtë dëgjuar që Berlusconi në moshën që është nuk para falë. A zdo me ditë aji, apo ja? E drejtë, si. Shku që një Berlusconi përkra një vajzë të re, duke si qift pëllumbash, vetëm se këtë pëllumi është qik me imam. Sepse e shkreta bon abadante, s'ka qa të bojnë. Qa është kjo abadante jemi? Abadante? E kupton, Ardo, e kupton. Abadante bën vetëm shërbim. A, shërbim? Po jomi, a të gocën kër e pytën, tha unë e du si shqirë. E du si shkrimë, se ka pare. A, pra të duha që ka pare, a? Ardo, unë kam e vëshullët e një asot. Hami, ha? Që ka marë, nga 20 vjetë më të marë, 30 vjetë. Jomi, jo. A? E ka morë burri më të vogër e më të modhë? Shoqja jote? Më të modhë? Më të modhë? Po që pati mi urshujti dhe Italia? Ando, nuk po të dëgjojnë mirë. Po, sepse po bërtet, pra naj, dëgjojnë. Kjo shoqja jote që ka morë burri 20 vjetë më të modhë, urshujti Italia për qunami? No, Aldo, po flasë nga Shqipëria, jo, për një të një. Po pëse me kësu ka të shumën sa të dush? Pëse pas ka më gjithë më të modhë, kjo 20 vjetë më të modhë? O, Aldo, unë po flasë të gjithë ato që përna në të dojnë në të kohë, unë po flasë për në generale janë duke thonë, edhe që kam pasë të shumën të mija, janë plakur për ta atyre që kanë marë. Se, moment
i më i bukur që është moka 5 vjetë. Edhe aji është 5 vjetë, ma gjinohet, që është unika, që amore ka, mos plasë në tutje, kjo që që da Abadante. Atere, atere... Në bëndë të dashërim Abadante. Certo, certo, do më thënë po, non që mosha, non që amore, a? Si se shpreja në Itali, si thonë juve, non që mosha, non që amore. No, më më thënë, nuk është mosha, nuk bënë do të amore. Ose, e ka thënë kjo mija. Abadante? Abadante, abadante. Në qo, e ka thënë dhe kjo mi, kjo si ka i Celentano, e ka thënë, ki non lavora, non fa l'amore, mervesht je bëja. Ma, o, Ando, ta shqipë masë në seriosisht për gota të reja, se në nëtë. Po pëse mi e dojë? Marë një gota në 20 vjeqe. Po pëse mi e dojë, o të shketi? E dojë, o mi? E du, thot? Po e dojë në shketa se kush e du që vështirësi ka në familje. Po jo, mi? Po jo, mi? Nuk këptu në koma në atë moshë që këtë vija e 50 vjeqe, a i është 80 vjeqe. Qa dashoni, momenti më të bukur të gruas 50 vjeqe. Edhe imagine... Nisjeta më e bukur, më e qartë. Po mirë... Unë që kam kalu. E qartë, po një gjo. Po pokura jo tjetë 100 vjeqe, sa do jetë aji? 130, e qa është asë i gjo? Një e mbëroj, ka që ishte në të shurje. Po për gjeva, ma, po për të gjeva. E marë. La roba ka të gjo, po ti... Shëbëtor. Ti pas ke pas fat? O, bukri, pas ke pas fati, se ti në moshën që duhet, periodën që duhet e kishe burin. Ta një kërës duhet, idhe u dave. Apo ja? Po pash, mu ma bo nga gjelozdia. Në qa moshë u ndave? Në qa moshë u ndave? Në qa moshë u ndave? Në duhet më koma. Po du një e mashtimi njëri tjetrin. Se kam edhe një konat magjistare. E daro ma bërë gjitë. Ba. Një gjon? E më e danë në tem tjetër. Mirë. Bukri, o bukri. O bukri. O bukri. O bukri. Të dy palët të bukra. Jeta është e bukur njësoj. A, oke. Jo më madhe. La vita e bella, apo la vita e bella? Ke kruza? E ke numrin e burit? Ma le... Jo, kemi bërë pak e dyre, ma gjinohë. Se duham njëri tjetërin. Po pëse nuk jeni bashkë? Nuk e di që ka bërë tani, nuk më intereson, sepse vjen momenti, vjen koha që zemra të pushon të raurit. Po pëse me ndodhë të do të kalosh jetën vetëm të shi? Atër lakëshof po të pushoj zemra. Si, në në përta me shkarita, që do bërë? Po e të i vetëm, plus që më ndanë edhe nga gosat. Një morë në me të dy gosat, po në 15 vjetë që s'flasë me gosat. Mirë, kjo është të dhe. Po ndalë jetë ashe bukur, ta kesh burin një mosh. Në regull. E shumë e bukur. Bukri, sa e të kështë nevoj në bëj zile, mirë? Falim dhejtë shumë. Njente gjë, njente gjë. Qau, amore, qau. I kam zanë gjive, qau.